Pasaportat më të fuqishme në botë. Ndiqmëni me vëmendje sepse jam i bindur që do t'ju interesojë të gjithëve. Pasaportat më të fuqishme në botë e vitit 2023, për herë të parë pas 5 vitesh, ndryshoi duke parakaluar Japoninë. Sipas klasifikimit të indeks 2023 të këtij viti, në krye ka përceu Singapori. Qytetarët e këtij shteti të vogël aziatik kanë akses më shumë se të gjithë. Këta, pa patur nevojë për vizë, mund të hyjnë në 192 shtete të botës. Japonia pra u ul në vendin e tretë, ndërsa në vendin e dytë ngjiten tre vende evropiane: Gjermania, Italia dhe Spanja, për të cilat heqja e vizave zbatohet për 190 destinacione. Indeksi i pasaportave rendit pasaportat më të fuqishme në botë dhe e përditëson këtë pothuajse çdo 3 mujor. Për këto të dhëna, ata bazohen në numrin e destinacioneve të pasaportave që mund të hyjnë pa vizë. Kjo është një shoqëri e cila kryen konsulencë globale për shtetësinë dhe qëndrimin, përdor të dhëna nga shoqata ndërkombëtare e transportit ajror, duke klasifikuar 199 pasaporta sipas të dhënave, dhe ky indeks ekziston që për 18 vitesh. Vendet marrin një pikë për çdo destinacion që mund të vizitoj pa vizë, ose qytetar të vendeve që mund të marrin një vizë në mbërritje, një leje vizite ose një autorizim elektronik udhëtimi kur hyjnë në destinacion. Pra nuk marrin pik destinacionet ku kërkohet vizë, ose ku qytetarët e pasaportave marrin një aprovim elektronik nga një shtet për para nisjes. Deri në fillim të këtij viti, pra 2023, Japonia mbante vendin e parë, me një akses pa viza në 193 vende të botës. Tani ka rënë në vendin e 189, duke ja lënë Singaporit. Tigrit aziatik, që fal shpërthimit ekonomik, mban vendin e parë. Indeksi i pasaportave tregon se me kalimin e viteve, liria për të udhëtuar në përgjithësi po rritet, por mund të shtoj se po rritet edhe pa barazia. Numri mesatar i vendeve që mund të lëviz pa viz është pothuajse dyfishuar, nga 58 në vitin 2006 në 109 në vitin 2023. Vetëm 8 vende në botë kanë më pak akses në krahasim me një dekadë më parë. Që nga viti 2013, shtetasit e Emirateve të Bashkuara Arabe kanë të drejtë të udhëtojnë pa vizë në 107 destinacione, gjë që ka lejuar që pasaportat e vendit të kapërcejnë nga vendi 15 në vendin e 12 të renditjes. Ky shpërthim i hapjes së pasaportave nuk do të thotë se është një rritje e hyrjeve në përvende. Për shembull, Singapori dhe Korea e Jugut janë gjitur më lartë, por Shtetet e Bashkuara dhe Kanadaja janë në zbritje, dhe kjo ndodh për shkak të marrëveshjeve. Shtetet e Bashkuara Amerikane, nga 277 shtete, mund të hyjnë pa vizë në 184 shtete, ndërsa vetëm 44 kombësi të tjera mund të hyjnë në Shtetet e Bashkuara pa vizë. Shtetet e BE-s, për shembull, lejojnë udhëtimet pa viza pothuajse dy herë më shumë vende sesa Shtetet e Bashkuara. Kurse Australia, Kanadaja, Zelanda e Re dhe Japonia zënë vendet e para me pabarazinë më të madhe të lirisë udhëtimeve. Pra, këto vende gëzojnë akses pa vizë në shumë vende, por janë pak ato shtete që mund të futen në to. Ndërsa vendet më të hapura janë Somalia, Sri Lanka, Burundi, Nepali e tjerë. Po Shqipëria, ku gjendet, në çfarë vendi? Sipas statistikave, në vitin 2006, Shqipëria gjendej në vendin e 79, kurse sot, në vitin 2023, ngjitet në vendin e 49, duke kaluar kështu 30 shtete e duke u renditur si një nga pasaportat më në rritje të kësaj dekade. Kosova u shpall shteti pavarur më 17 shkurt të vitit 2008, që nga i vit pothuajse gjendet në të njëjtin vend. Pasaporta e Kosovës aktualisht renditet në vendin e 103 në indeksin e pasaportave. Konsiderohet si një nga pasaportat e fundit të listës në botë për aksese. Shtetasit e Kosovës mund të shkojnë pa viza në vetëm 40 destinacione, si për shembull Sri Lanka, Republika Dominikane, Madagaskari e tjerë, ndërsa janë 189 destinacione për të cilat duhet të marrin vizë para se të udhëtojnë, përfshirë këtu edhe Bashkimin Evropian. Kurse pasaporta e Maqedonisë aktualisht renditet në vendin e 42, në mesin e pasaportave globale. Sipas indeksit të renditjes së pasaportave udhëzuese, qytetarët e Maqedonisë mund të udhëtojnë pa viza në 126 vende, por ka nevojë për vizë për të hyrë në 74 vende në marrëbotën.
Regjistroheni në këtë faqe dhe përpara se të udhëtoni në çdo shtet mos faroni të ndiqni udhëzimet që gjeni në video.